E ki një fjalim të fuqishëm dikun në një televizion në Kosovë, nëse s'gaboj në ATV këtu afër nesh, ku ke thonë që shqiptarët mendojnë që atje po dënohet Hashim Thaçi, por nëse dënohet realisht Hashim Thaçi, mas 10 vjetë ka me hi n'kontest edhe pavarësia e Kosovës. Jo, s'ka dënim individual, s'ka këtu gjykime individuale. Ata po, akuza nuk është individuale. Kur s'ka pasë, s'ka me pasë. Po është mirë, po, është mirë. S'është gjykim individual, kjo është gjykim, gjykim që natyrisht pa mundur mos me pas pasoja politike, juridike për vendin. Ndërmarrje përbashkët kriminale. Absolutisht, ajo të tregon, sikur që thotë emërtimi tregon për çka po flitet. Fatkeqësisht, këta e mundu me thonë unë para 2016, kur a votu, kujdes. Nuk ka ndëgju zëri sa duhet, që kur kemi pasojat, prandaj kur thash pak më herët, do të më një do gjëra që ka mund me të ardhë. Kjo është proces i ranë, i vështirë, shpresojmë me presim e dëshirojmë të kthehen dhe ashtu është sepse edhe herë nuk ka luftë më të pastër se lufta e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Nuk ka hetime e gjykime më shumë se që jam për UÇK-n. S'ka gati ushtari UÇK-s që s'ka nëpër burgje. S'ka komandant që s'ka hi nëpër procese gjyqësore. Katër herë im futën. Secili drejtues sa futën në procese gjyqësore. Edhe ne i kemi përgjegj. Nuk ka ftesë prokurori që na që kemi përgjegj. Mere me men, për e bëj një pyetje. Po me pas ka një komandant i UÇK-s, ose një ushtar i UÇK-s, prokurori që thirri, mos me përgjegj, prokurori se ku që pa ndodhë kryeministri, çka ish bon Kosovë? E kishin kryqu, e kishin kryqu atë njeri dhe UÇK-n. Nuk ka ndodhë hala një drejtues i UÇK-s mos me përgjegj prokurorisë dhe gjykatës. Kryeministri sot i joni, i thot jo prokurorisë. Ndesht me ardha në të vjetë. Pse që kam menu unë, ditën e parë kërë më kanë thirrë, këmë thonë jam jo, një pa drejt. Pa drejt. A më të ki për obligim jo përgjegj prokurorit. Jo individit. Jo emnit të individit, institucionit. Prokurori nuk ka emrin Blerim, Fatmir, Sadri. Prokuroria, gjykata ka institucion, emri Kosovë, shtet. Unë kam ju kam përgjegj se kam dash me respektu shtetin tem. Institucionin e shtetit tim. Jo individin kush është aty. Mund me ka individi gabim, mund me ka një prokuror gabim, sikur që kanë gabu rastin tim. S'ka fjalë. 14 vjetë. Edhe na kena mujtë mi ikë, mi largu, mi thonë jo. Ne jemi dëshmi e gjallë në padrejtësi që më bonde neve. Po se kemi thonë jo prokurorisë e shtetit tonë. Kur se kemi qitë Kosovën në hallë e me pas telashe për neve. Jemi shku atje, jemi ballafaqu me drejtësinë, jemi ballafaqu me padrejtësitë. Kemi një, çka mos, çka sa fol, sa shpifja, sa mashtrimi, nuk ka, nuk ka linçu, emni ynë, emni familjes, këtu ka pas media që a qelë dhe a mshel televizioni me emna tonë të shpife të rajt. S'ka fjalë. Ne kemi shku atje në gjyq, jo për ta, për shtetin, për institucionin. Dhe juve sot kryeministri aktual, të jo, nuk shkoj në prokurori. Di që do me thonë kjo? Kjo do me thonë, kur kryeministri nuk e respekton shtetin dhe prokurorinë, qa bën ai që ka bërë një krim, për shembull? Pse nesër që ato një hajnë më ju përgjegj prokurorit? Një vrasës. Dhe me po bëj ka mos me shku te prokurori. Po dhe se ligj... Se do të me shku një qytetar i thjesht pra te prokurori kur t'jap që ftesën. Hajde pra të bëjmë kështu, si të kur që ftesë dhe shkon në shtëpi të si të qytetar prokurori. Bili i thashtë unë Po kryeministri po thotë hajde në shtëpi. Imagjinoni sot që me e çu dikona një qytetar i thjesht prokurori për një shkelje komunikacion, për një vrasje. Edhe me thonë qytetari atje jam i Malishevës, hajde në udhë këtu unë ta jap intervistën. Kjo me shkatru shtetin, që kjo me kap shtetin, që kjo me shkatru shtetin, djem, para syve tonë, ai po ta mohon shtetin, po vazhdon institucionin shtetërore me t'i mohu. Sot ai të qu selam, ose mesazh, vrasë, ose kriminelve, më thonë, mos lodhi, mos që, më leje këta prokurorët, leje këta gjykatë, mos i respektoni. Ikni pi tyne. Vrani, vidhni, bëni që doni dhe ikni. Unë si shkoj, pse mi shku ju? Nëse të vjetë që këtu në studio ty një qasoj dyshuar, edhe nëse të për çka me shku te prokurori? Kryeministri jam s'po shkon. Kryeministri ka thonë mos me shku. Në qysh mund me kapë ai prokurori i mirë për mua, ka ka i keq për kryeministrin. Nëse i keq për kryeministrin, është i keq edhe për mua, thotë ai. Po dhe. S'ka Dhe standard qështu të shkatërrohet sistemi për cilën e kena marru tash e sa vite. Më, shiqani, shtetin duhet me dasht, institucionin me respektu kur ta fut shuplak, se kur t'je privilegj tonë e dojnë. Shtetin duhet me dashtë në çdo fazë e në çdo situatë. Që aty sfidohesh ti sa e respekton shtetin tonë. Sa je i gatshëm mu sfidu e mu sprovu për ati. 14 vjetë jam kanë proceset gjyqësore. 14 vjetë. Kam ka ndodhë mrena ditës, para ditën, dy procese gjyqësore. A ma keni një herë fjalën të thonë nuk shkoj. Kurrë. Ose nuk i përgjigjna. Jam shku, jam ballafaqu me argumente, kena ballafaqu me fakte, me prova, kam besu në drejtësinë e Zotit edhe edhe njerit këtu, edhe në fund edhe atje i ka dhënë vulë drejtës ime. Mu po, ama unë nësë në...